Në ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Zvogëlon kilet dhe rregullon acidin. Nuk do ta besoni se çfarë ndodh me trupin tuaj nëse hani këtë për 3 ditë. Në këtë artikull do t'ju prezantojmë një recetë që do t'ju ndihmojë të pastroni yndyrnat nga zorrët tuaja, por gjithashtu do t'ju bëjmë të humni në peshë dhe të rregulloni sasinë e acidit në stomak. Kjo është një sallatë vitaminash, përbërësit kryesor të cilës janë të bollshëm në vitamina dhe minerale të ndryshme. Përbërësit janë shumë të lirë dhe mund t'i gjeni kudo. Përbërësit: 1/4 e lakrës së bardhë, 50 gram panxhar, 1 karrot, 1 lugë gjelle lëng limoni, 2 lugë gjelle vaj ulliri. Në fillim zjeni lakrën, panxharin dhe karrotën në ujë me kripë. Më pas kullojini, shtojini sipër lëngun e limonit dhe pa kripë. Nëse doni mund t'i shtoni majdanoz dhe selino. Futeni në frigorifer për rreth 2 orë që të ftohet. Në fund shtoni vaj ulliri dhe vaj tjetër vegetal. Mos i hidhni më kripë, sallata juaj është gati. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.